Në takimin falënderues me skuadrën kombëtare të negociatave për antarësimin e Bashkimit Evropian, kryeministri Edi Rama i dërgoi një mesazh të qartë Athinës zyrtare, duke theksuar se asnjëherë nuk do të ketë kompromis me çështjet që i takojnë drejtësisë. Unë jam i bindur se me fshinjën tanë ne do të arrim së bashku që të vendosim arsyet madhore mbi këtë çështje. Ne jemi disponibil për çdo gjë që nuk prek procesin e konsolidimit të sistemit tonë të ri të drejtësisë. Këtu s'ka asnjë kompromis të mundshëm, jo se nuk duam ne, po sepse drejtësia që ne duam më shumë më kokëfort se sa ne. Një revansh kuptim plot të skuadrës kombëtare të negociatave ndaj mosbesuesve, ku përfshiu edhe veten e tij, e ka cilësuar kryeministri Rama suksesin arritur në fazën e parë të procesit të negociatave me BE-n. Besoj se ju e mirë kuptoni kur unë them që kam pasur shumë frikë, se nuk është e lehtë imagjinosh 1800 shqiptarë që bëhen bashkë me sukses. Me siguri ju, tani që unë po e them, e ndjeni knajsinë e revanshit ndaj gjithë aty perceptimi që thotë se njerëzit në administratë janë të padenjë dhe në administratë ka vetëm hajdut, më falni për shprehjen. Për post vlerësimit të lartë ndaj tyre, kryeministri kishte një porosi për 1800 punojësit e administratës. Ne duhet jemi gati për Bashkimin Evropian shumë përpara se Bashkimi Evropian të jetë gati për ne. Kryeministri e krahasoi skuadrën e negociatave me BE-n si ekipin kombëtar të futbollit që lartësoi emrin e Shqipërisë në Europë. Në fund të fundit